Sekretari i grupit parlamentar Partisë Demokratike, Zoti Gazmend Bardhi. Interpelanca kërkohet bazuar në nenin 80.1 të Kushtetutës dhe nenit 97 të regulores kuvëndit. Fillojmë duke respektuar minutajin e përcaktuar nenin 96 të regulores. Ju do të ambani interpelancën, Zoti Bardhi? Po, fjalla për ju. Keni drejt për të parashtruar interpelancën 7 minuta. Ta mirë, zonja kryetare, që situat nenin 80.1 të kushtetutës, në fakt neni 80.1 e kushtetutës ishte e zbatushme edhe kur ne kërkuam interpelancë për dyshime për përfshirjen e vllajt kryeministrit në laboratorin e Xhibrakës, ishte e zbatushme edhe kur ne kërkuam interpelancë për dyshimet për korruptimin nga Edi Rama të ish agentit të FBI-t McGonigal, ishin zbatushme edhe kur kërkuam të na sqaronte se si e kishte përzgjedhur trafikantin e drogës Koldea si këshilltar të tij personal, ishte e zbatushme ajo dispozitë, zonja kryetare, edhe kur ne kërkuam që Edi Rama na jepte shpjegime për investigimin e Raj 3 se kishte caktuar si përfaqësues në sindikatën e krimit organizuar, një individ afër ti që quheshe Ergys Agasi. Po në asnjë nga ato raste, Edi Rama nuk gjeti guximin për të ardhur në interpelancë. Më vjen mirë që me ju atje sipër, me sa duket, i duket vetja Skënder B dhe ka ardhur, ka marrë guximin sot vinë interpelancë dhe të mos i fshihet opozitës dhe opinionit publik për një çështje që ne gjykojmë që qeveria do duhet ta kishte sqaruar pa patur nevojë që opozita kërkonte interpelancë